kanë zgjedhur një mjedis të bukur natyror për të bërë përgatitjet e fundit për pare se të nise në Gjirokastër për festivalin folklorik kombëtar që rikthehet pas 8 vitesh mungesë. Shkodra ka zgjedhur të përfaqësohet me disa nga këngët e saj tradicionale që do të vinë të kënduara përmes elementit të ri artistik. Në qyteti kena përzgjedhë këngë më të bukura, intonacionet më të bukura të cilat kanë ardhur deri në ditët e sotme dhe jemi në mundësi t'i transmetojmë ato sa më origjinale, gjithashtu edhe në kontekstin e transmetimit nëpërmjet brezit të ri. Ndërsa grupi i Malësisë Somale ka zgjedhur të përfaqësohet me lahutën dhe xhubletën, të lashta sa vetjeta në këto troje. Leonora, përfaqësuesja e grupit të Vallë të Dejës, thotë se këto tradita të bukura të folklorit ton duhet të vazhdojnë të kultivohen tek më të rinjtë. Duhet të pas pasion që me realizu gjithçka bukur, domethënë më nxit dhe kultivu edhe fëmijëve edhe të rinjve që mos humbin këto tradita kaq të vëra të kombit ton. Puka dhe Fusharzi plotësojnë grupin e Çarkut të Shkodrës në festivalin folklorik kombëtar i cili do të ketë rreth 50 minuta manifestim të traditave më të mira të folklorit të kësaj treve.